duke sikur kemi pasur një problem të vogël me mikrofonin e Gramozit më herët, teksa kemi marrë për herë të parë opinionin e tij, nëse mundem edhe një herë, pra Gramoz, më vjen keq që duhet ta them ta përsërisësh, por reagimet për atë që ke parë me Ricin. Tash me përzërit për bjerë në pak se pa lidhe po... A e di që asë njerë nuk është... Këta e di, kur së është e njëjtë e dyta? Këtë dubla i bojna për ne. Për ne rasë, o që veç nëse që se ke thonë kur. Qka më thonë është... Ja, ja, sa është financiare. Me që kalzova që 20 herë për së rritë. Emocionalje, në fakt, me zotim vokre është emocionalje, pra ndaj, është e veçan. Êshtë situatet mërshme, dhe më thonë, nuk kam koment, i kemi po mjetë gjithë këtu. Familja aty, lojtartë për rreth, shokët, dhe më thonë, disa për e tyre asë nuk guzeshin me shiku. Ka qenë rast ekstrem i eron, dhe më thonë, edhe po shpresoj që në të ardhmen do të kem një debat rreth pse po ndodhin kaq shumë. Nëse e këqyrim prej momentit kur kam fillu me u shpeshtu lojt, që 10-15 vite, kemi pas shumë rastet tila. Jo të gjithë kanë shku deri te ma e keqja, fatmirësisht, por sot po mendoj që jemi konë shumë ofër. Mënyra shura, arsua pse ura, e përmendi Beari ma eret rastin e lojtarit Lapit Valmir Veliu. Aty ka qenë një shok, dhe arsua djetë, këtu, kur bjen lojtari, kur të upve dhja, pa shok, pa kontakt, pa kur gjo, është akoma ma e rondë, kështu që duhet me shtruat pytja në të ardhmen nëse duhet me pas ka që shumë ndeshje. Sidomos kur vitet kur kem evenimentet tila, ndështa këto vitet kur ka kampionate botërore apo evropian, më starojmë që këta djemë kanë kampionatin, kupat, Champions League-ën, kualifikimet me komptare, është një ritëm i jashtëzakonshëm, kështu që... Pra kërkohet shumë nga ta, sepse për shqipja që kreot një opinion është që janë milioner, pra i marrë një milionat për flasin, për këta që luaj natyrisht në shtetet luaj e këtu. Nuk është diçka që duhet mu marrë konsiderat, këta marrin miliona se kreojnë të miliona, dhe më thonë nuk ka të bëj këtu me... Kreojnë shumë miliona atyre, që duaj japin miliona. Këtu në këtë rast, kur më pytje jeta po vdekja, kishë mujtë me ndodhë në Kosovë kjo, dhe më thonë, fatmirësisht këtu du të mu konsideru vetëm aspekti medicinal dhe sportiv. Besartë.